Kam një surprizë për ju. Të tipit? Po nuk e di a do vi, do t'jua tregoj kur të vi. Por, Ke porosit një gjë? Kam porositur një gjë që do ju kënaqë të gjithë, që s'e keni menduar. Është e shëndetshme. Po? Po kam porositur zarf. Zarf, zarf. Gjithë, zarfi. Të gjithë Po, të gjithë zarfi. Dhe ju të dashuruarit. Me pengesa! Ah! S'ka emër. Do ta lexoj, do ta lexojmë atje. Po, po s'ka emër. Fermer, sot ta ka i Sot ta ka i detyrë të ushtrojë një fermë të ndërton një stendë të sigurt për personat e kafshë, deri është në me duart tuaja shtëpiza për e Oh, sa bukur. Hajde. Dhe për? Koto lota. Dhe në vase. Sa është ndonjë kështu për individ. Ndonjë kështu për vete. Ua, po sot bie. Po pret atë surprizën e dytë, o aga. Bie shi. Eh, preta dorë. Jam e frikshme për vrapo. Pse të parën që thua surprizën e dytë? Po të dytën dua unë se e para është çikë e vështirë me u realizu. Aha, të dytën nga ato që ke shkruar. Po. Pastaj ke kështu. E parën, të parën e kam shkruar të parën, që ti t'jap kohë. Se do i çiko. Ti jap rëndësi, por kohë. Hajdeni të gjithë! Jemi të gjithë? Ku jemi? Ka njerëz tjerë? Romieri mungon. Po, duhet lexojmë zarfin. Po, s'ka lidhje me s'mu konkret, i saj. Pyte ku, o, të ta shkosh. Çoni pi gjumit që nuk është zarfi apo. Duhet lexuar, kur lexoj duhet jemi të gjithë. Se ka vulën e agajt. Kush është duke flet? Po çu, çu Romiri. Çohet Romiri, se Romiri. Romiri se ka më. Hajde. Çohet. Sa qef, sa qef. Hajde, lexo. Ti do kënaqesh. A thu? Hajde, shallë. Po. Sa, lexova. Hmm? Po, është gjë shumë e bukur. Që ajo buqeta me lule? Qa buqete me lule? Buket me lule për personin. Po jo mër burrë, se do thërrisja të gjithë unë për buqete me lule. Është punë në grup, prandaj. Po Soni tha, buket me lule. Punë në grup, punë në grup, se kaq s'ke më Presim. Tëtën. Presim. Duron dhe të Olga, duron deri të premten, sa të eliminohen njëri. Po sa? Njëra, tha njëri. Secili e merr aty ku i djeg. Xhaketën apo është këtu? Ishte këtu e xhaketa apo e ke tate? Qa ke? Qa bata? Ka përgatit. Ah, hama ti. Hajde, zonjë. Poni në banjë? O, pun... Ku u me vispuva se do bëje pilafin? Presim nuset. Tashi, i lumshin duar. Tanto tempo se ne va. E non ti senti più bambina. Po ti që ke? Zin gërshë kam. Soni isha mirë mbrapa. Edhe me pengesa. Pengesa. Na, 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 na. S'presi njëri. Atëherë. Fermer. Sot Agai ju beson një tjetër detyrë të rëndësishme për Be. Kuak kuak. Kuak, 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 kuak. Kuak, kuak, kuak. Kuak. Kuak, kuak, kuak. Vej presjen se nuk po e kuptojmë. Vej presjen se nuk po e kuptojmë. Kuak. Be. Be. Okej. Kuak, kuak, kuak. Be, kuak. Be. No, no, Be. no, Mu. Këtë pëshin e morëm. Mm. Kuak, kuak. Cuk, cuk, cuk. Kuak, kuak. Cuk. Cuk. Kuak, kuak, kuak. Be. Be. Pa aty katër rreshta janë. Kuak. Ti ri akoma be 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 ke një orë. Kuak. Kuak. Kuak, kuak. Mu. Be, be, be. Kuak? Kuak, kuak. Kuak, kuak. Ha! Kuak, kuak, kuak. Kuak, be. Adi, Adi, i vjen dorës. Bravo. Kuak, kuak, kuak. Kuak, kuak, kuak. Be. Kuak. Kuak. Kuak, kuak. Be. Po na vjen. Po na vjen. Ej, po boll pra me këtë lojë. O, jashtë më keni në shtëpia. Vetëm sot ka nik 10.000 euro. Ta shkruaj dhe lista. Kur qesh edhe Ilir Shaqiri 10. Tani dërgosh ku Hajde, hajde, bire me rrogë. Ja lexo mas ne. 3000 ti. 3000 ata. Vini ta lexoj dy. Në detaje, se puna duhet të funksionojë qëndrueshme mjetet e punës jeni dhe urdhra. Atëherë, fermer, sot Agaj ju beson një tjetër detyrë të rëndësishme në jetën në fermë, të ndërtoni streha të sigurta dhe të përshtatshme për kafshët. Detyra juaj është të ndërtoni me duart tuaja shtëpiza për lepurushët dhe për gjelat e detit. Puna kërkon organizim, ndarje rolesh dhe vëmendje në çdo detaj. Shtëpizat duhet të jenë funksionale. Fal, lepri, as gjeli detit s'bo be, kur po e lexoj që ti gjatë be. Po Ti be, the, do me thënë punoni, kafshët pra, ju se hapni ky këto, ishte për do mjellni kafshët. dele. Kap delen, mjell dele. Është e kuptova, si e shpjegoj kjo. Shtëpiza duhet të jenë Ju do hapni funksionale. gropën, kjo do mjelli dele. Shtëpiza duhet të jenë funksionale, të qëndrueshme dhe të përshtatshme për nevojat e Që e kafshëve. morën vesh dhe mo? Mjetet e punës i gjeni pranë derës së madhe. Jeni të lirë të shfrenoni fantazinë dhe imagjinatën në ndërtimin e Po gjelat e shtëpizave. detit i gjejmë aty, se ne s'kena gjelat e detit. Sjellin. Do t'i sjellim. Çfarë thot motra jote? Nise. Unë po iki Po të pyes gjelat e Agaj. detit do t'i sjellim? Do ta pyes tani. Do sjellin gjela normal edhe me ujdeti. Mi ndërtu. Është Greca akoma? Gjelat e detit, po. Do sjellin gjela normal edhe ujdeti me amush dhe bëj gjel deti. Ah, me dat. Tang, tang, tha, be. Me miell dele. Kua, kua. Dalin qingja. Qeli.